Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama i bëri thirrje Bashkimit Evropian që të përshpejtojë procesin e integrimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor, duke theksuar se rajoni nuk duhet të mbetet peng i pritjeve të pafundme për anëtarësim. Nga Berlini, gjatë konferencës vjetore të Komisionit të Bllokut Lindor, Rama deklaroi se Shqipëria ka hapur të 33 kapitujt negociues më shpejt se çdo vend kandidat në historinë e zgjerimit dhe synon të mbyllë negociatat deri në vitin 2027 me objektiv anëtarësimin e plot në Bashkimin Evropian përpara fundit të kësaj dekade. Kreu i qeverisë theksoi se zgjerimi nuk duhet të mbetet vetëm një proces burokratik, por të shoqërohet me përfshirje graduale të vendeve kandidate në strukturat strategjike evropiane si energjia, siguria, teknologjia dhe tregu digjital. Në fjalën e tij, kryeministri vuri theksin edhe te sfidat e inteligjencës artificiale dhe dezinformimit, duke paralajmëruar se manipulimi digjital dhe shpërndarja masive e lajmeve të rreme po përbëjnë një kërcënim serioz për demokracitë moderne. Sipas tij, Evropa duhet të tregojë guxim për të përfunduar procesin e ribashkimit të kontinentit dhe ta shohë zgjerimin jo si një lëshim, por si një investim strategjik për të ardhmen. Ai nënvizoi se Shqipëria është gati të marrë përgjegjësinë e saj, ndërsa pyetja mbetet nëse vetë Evropa është gati për hapjen e radhës drejt zgjerimit.